Po jo të gjitha marrëveshjet mund t'i pranojmë. Domthonë ne analizojmë, kryeministri ka ekipin e vet, edhe vet atje është për këtë punë, që t'i analizoj nëse ato janë interes të Kosovës apo jo. Ne nuk do të lodhemi kur që edhe matutje të argumentojmë me bashkësinë ndërkombëtare që kjo është një pozicionim pe i cilës Kosova nuk mund të heqë dorë. Po të heqë të dorë, mund të qojmë në bosnizimin e Kosovës. Populli e ka votu lëvizjen vetëvendosje për pas arsyeve tjera, unë menej që njëra arsyeve kryesore, qëndrore pëse lëvizja vetëvendosje ka fitu, para dy vitesh është me stopu që proces bosnizimit Kosovës. Mua më duket e pavalancuar, sepse të gjitha kërkesat që parashtrohen në drejtim të Kosovës janë korespondojnë me ato që na i kërkon vetë neve Serbia, si kur dërheqja, pakur farë procedure, kryetarëve të komunave, zhvlefcimi procesit demokratik edhe i liçmërisë institucioneve tona, gjitha këto janë kërkesat Serbisë, dhe fatkecisht Bashkimi Evropian po na i kërkon këto. Ne nuk mund të shkelim shtetin tonë, nuk mund të do të shkoj për mes kushtetut shmërisë, për mes ligjeve të cilat kam parashiku shmëri. Është të mund transparent procesi se kur japin kryetarë të komunave dërheqe se që ka ndonë në Republikën e Kosovës. Kjo do të ndodhë edhe në komunat tjera, jo vetëm në të dveriut. Sot, një kryetari pjesës të këtyne komunave tjera nëse e për dërheqe, organizohen zvedet.